A të kanë ftu këta qeveria Kurti në bisedime, se po flitet shpeshherë që je i ftum edhe ti, Veton Surroi, Blerim Shala? Jo mue jo, po kur flitet për dialog me Serbi, njerëz disi si e nënkuptojnë që unë duhet jam aty, sepse fakt është që jam ndër njohësit ma të mirë, nëse jam edhe ma i miri, për raporte me Serbi. Ja vde gjuhën, shkurt shqip. Që ashtu edhe unë kam qenë, domethënë, në rrjedha prej kohnave ma të hershme, si që bisedum pak ma përpara. Po tashti pse s'thrasin, nuk di. Kur më ndodhi ai rasti mu tentim atentatin ndaj meje, doli tëna provat, provat e hetimeve tregun se ekziston një organizatë terroriste me emnin Syri i Popullit, që e kishin bo një regjistër prej 20 njerëzve shqiptar, mi vra sepse e pas kanë përbuz luftën e UÇK-s, pas kanë bo krime përpara e masanej anej knej, dhe ajo ishte një akt i tmerrshëm, 17 vjet mas lufte, në qendër të Prishtinës, me marrë dikush mu në derë pa i bo kurgjo. Me shkrep në mu, doli që është një organizatë terroriste. Të gjithë e gjyku në atë rast, mua drejtën me thonë ummeti, prova thonë se disa pjesëtarë të asaj organizate terroriste kishin simpati për Vetëvendosjen. Dhe kur ndodhi kjo që kërkush prej Vetëvendosjes zyrtarisht nuk e gjykoi rastin si të tillë. Atentat për tentu dikush mu vra mjedis Prishtine, 17 vjet mas lufte, akti i tillë duhej dënohej verbalisht. Edhe pa ma përmen emnin mu, këta të Vetëvendosjes u përmbajtën edhe une më ka met një. Une me vlerësu që muj me kontribu diçka për dialog me Serbinë. Shiqo, unë për çështjet Kosovës jam qytetari i këtij vendit, nuk e kursej veten, por e kisha gjetë mënyrën qysh me kontribu, aty në ekip nuk di a kisha. Domethënë.